Pa ovi po meni već u vremeni jo dimijej ne je fakto. Gjë sorë është dimi në rrëmë, Shqiptarët jemi shumë në këtë botë të ka që është Shqiptarë. Në Australi ishën, Sydney, Melbourne, 800 antarë Melbourne gjamija Shqiptarë, Allahu Akbar. 1869 në gjamija e parë në Melbourne në leqë Shqiptarëve me minahë. E në më reqë mu hafarë asë i shkreke, formula e shkreke ku bëmë. 4 milion dolarë të Australisë, bajnë 2.7 milion euro, ja jetë shtetit ashtë vishë pa marë e gjamija se për apriqë hijen kër po vinë formullat, ja. Se shetë, ja? A thukë ti dhe mamërësit që shqiptari jetë ja? Jo, për mamërësit që e minarë, jo, dhe vjerë. Që e minarë, që e raketa muslimanëve, se ne s'kemi raketa. Këto i ka në ketë, ne kemi qatë raketa. Ato të pasnit e mëjtësisë, tregojnë më laj kupja, më laj me shirovë. Isha Allah, laj atë në shpirë, në qitë momentë më vërë, një selam për ne i dhe kejtë, ja që më isha. Burë, madë, si korajë, 24 karat altan ka përme, një gjistë, e ka pasë, bërë i madë. Në për fatë keqë, ashtu e ka shkujtë Allah, mush me dorë, dhe i se këtë njoje, gjdo kush këna me dorë, isha Allah, laj, si shëhite ka përme. Allah, isha Allah, Allah, së fanë otarë, si shëhite ka përme. Tregon mund se e ka qanikit, se di kush e njefni mund, se e njefni mund, se Musli Vërbanin ka qenë edhe komandant luftë në Macedonisë, në slupë qënë. Dhe osa me tha, e kom njohë, tha mëllaj kupin, ama që kaqë. Si kur do katunor, tha, ju kështu mëllaj kupin me bom me dorë, një njerë për katuni, me mund kini me pas punë mas luftë. Me bom me dorë, një njerë për fshatit, me mund punë mas luftë. Tha ne murëm lejmë për dollët njerëzve që filan shpijen, filan më halën, po dujnë me bombardu për shkijit. Tha ne shkum në shpijen këshin konë të ogranim edhe një plak. Tha ti plakit, del të ju qojmë qëtër në shpijen, atje në fund katumbi, se bombardu. Ka thonë më dhe grupi, me po me cium në shpijen, mas nuk të me mungi me postot. Shri qo qëfar bindje ka posë këtë hoqë. Shri qënë edhe qëka dhe me thonë hoqë me kam, no? Shri qënë edhe qëka dhe me thonë hoqë. Jo, huq, ti ufta nga të një tonë ti në Turki me balan, ja. Unë jam dhe akartë, mi e thonë dhe juve, do të përdore që ti jazojmë derën të dera gjamis, e thënë, a dhavijen ti nuk imo për huq, po i për muezim. Ti dhe në thidhë i sveqezan. Që këtë rajgjët në rujë gjamin, jo, dhavijen, qëtu, kuj shumë qëtë, kuj ti shkirë koma qëtu, a dhëtë me kom gjendje për këtë vend qëtu, jetën e vetë me dhonë. Që shëvoni dhe mëllaj kupi, Allah jë më shirovët. Pra kemi nevojnë e për këse njerëzit më dhejnë, popullin ta. Edhe, alhamdulillah, jo me gjishta, po kemi shumë sot. Kemi doktor Shepketi, Masha Allah, ha? Ka dojnë doktor që ditët, vitët, matë mira tjetës veti ka lejnë, duke mësu, duke së të pju. A dikush tjetër lumë futbale, këse. E sot du të me ngu pak, për ndërë du të me ndëgju fjatë ka ti. Kemi maslëmi, kaliber i vjetër edhe i fort, ha? Mercedes i vjetër a maslëmi. Ajë nuk kojnë bët kolaj. Kemi mulla Zekirjoj në Shkupit, kemi Sadullah Bajrami. Muhadid, si kur Sadullah Bajrami, shqiptarë, s'ka ma. Dish Nasruddin Albani, Allah jam e shiro, djetari maj math i kohës shikullit 20-21, ka qenë për hadith, sot kemi në trojë tona shqiptarë, Sadullah Bajrami për hadith. Kemi Beqira Halimi, kemi Ferit Selimi, djetarë kemi shumë. Qka na duhet nejme? Pra qka na duhet nejme? Nejme na duhet vetëm thonje të qësime, qka na thonjë njere, pi Allah edhe të pingamet, në praktikisht. Pasha Allahu, në një garantoj, mrejna 24 orëve, Allahu ka me lëshu rahmetene. Sa Allahu t'i vjen mare, Allah s.w.t. i vjen mare, ti mi u përmbajt dinit këti, mi u përmbajt dinit Allah, ta e të plonë e me më konti që të kujtë. Inna Allah e la ju gajiru, ma bi kaumin hatta ju gajiru ma bi emfusihim, suratur rat. Por është një ajet, thot Allahu nuk e ndryshon gjenje në haqis, gjenje në filonit, dheri sa ti o vlavjen nuk fillon me ndryshu gjendje ta. Kru po ljufta në bosën isha në minihen, dhe një vlavi jonë, Abdelvedu Dendi, i Kosovës, në burën kërë e përmeni. Erdhe ndo vlasni për Egypti, për këshu me shku në bosën, mi unë i mund vlasni, jo me ljuftu. Thojna mi unë i mund, se këtive ku t'ju dhysh me ljuftu, këto e pojnë nga karet, të dhe nga shkuki të rërista që i ka vron njefë, këto si njefin 5 milioni bashk njakë të mitë, këto si njefin 50.000 grabë vënume, këto si njefin këta. Pse se gjaki muslimoni të maj lirë në bitë pazarësat. Gjaki maj lirë në botë ose gjaki muslimoni. E ki plavi atë të vedu, dit kish pas kryu shtrije në botë. A pasha Allah, tha e shosi përgjithsi. Qëkoj, tha të ma mundësure Allah i për mi njerit që t'ja bajni i qadrë, tha mës t'a gjaki shqipi në botë. Lavi joni kësërët. Shkoj ki lavi.
Mas një kohë e rrë dite e gjëmo, ishë pas një 6 mujë, pas 7 mujë, isha në gjamin, gjëmo. A gjamia pa qenë ndër bashkë Boshnjak me Shqiptarë, më la i kupi Shishovë dhe Shqiptarë, e Boshnjak më la fi kreti pa qenë. Hipi ki më la fi kreti në këtë bërë, janë isi me qartë. Shka ki jenë? Fa qatë vedu, di qatë vlavin e juve Shqiptarë, tha, të mburën që e tregoj, tha, në si Boshnjak. Tha, vlavi e nja ka majtë me kombi gjenatë. Snajper ka tha e karok, tha, pasha Allah, më vlavjen, thot, herë më të mirë, unë e njëtën pejme, kërë ku mojtë gjenazën e vetu, ti cëkom një kërë një herë. Edhe pia të e tregojnë, thot, kombit nuk i ka hukë më herë. Allah, këtë, ku shërë? Unë gritë këni, pasha Allah, unë këni rejnë, një ditë para se më ra, vetu, ti shë e në këmë pa në mërë. E këmë pa në mërë shumë natë, me do skejve natë. O, sa mirë dhe kajtë se qëtu jetë paska, që këshë marë. Ishe hejtë, janë që nëzër gjëmonë, për shku e përdoj një vitu, t'i kanë ofshe hejtë. O, dorit më shirotë. Aje është duko shatitin, sholla tash me përdu me të gjennetit. I sholla ljusim Allah në fundi jemë, mas pori të si shëhetë, i sholla. Lumë të rigjo me pos një familje mi shëhetë. Knacijo me pos një familje një jetim. Pse? Ku ka jetim, ka për recet, Allah i këshirë gjithë ditë në qëtë. Ku ka jetim me një familje, Allah i këshirë gjithë ditë në qëtë. Ebu Dardai e transmiton një ndëlli, tregon për semenin farasitin. Du t'je sahabi, Ebu Dardai thot se është gjata shumë, falmi. Ebu Dardai thot, semenin farasitin e bleti një dit një shërbëtor, birdeshke për të shpilja. A shërbëtori për ta marrë shdirë për qëka e merë, me qënë me ble, me blu, me të pru, ujpit e bunari, kejt. Ama ki i thot i shërbëtori kontratën me shkrujt. Hajde, hinën me shkrujt kontratë. Tha kontrata e pa, për muë është, unë pa të thamë, shfridzoje kohën e lirë me bo i badet para se të troke diqka. Qyshka e tha, nuk fa të mbi shuj, katër kohë asot në sabas, shfridzoje ta kohën e lirë të une, ban i badet, dhikër, përmenda Allahon, ta me tarë dhe një belao dhe një smunje. U që ti kishë të të kuri, që ka më të thonë, ku ki pokë se i shefi dhe të thonë të puna, zhiva e ti rogën e ki në fund të vujtë. Plot, subhanallah, e para, e dita qka i tha, tha lijekun e mesqit bejtuk, e të bohët gjamija, shtëpija e jote, dhe imi këtë sërje të Rasulullah, e këmë dëgju Rasulullah, duke thonën, e mesqit të bujutul më të tëkin, gjamijat, gjamija është shtëpija atyre njerëzve, që kanë i nënçtrohën Allah, kanë gjamija, jo klubi i filanit, jo biblioteke e filanit, a gjemi vit biliard, jo a gje qaj dorja, ka thonë gjamija, o shtëpia e atyre që kanë frikë Allah. Kush ka frikë Allah së për në tërë? Kush ka frikë Allah së për në tërë? Frikë Allah së për në tërë, frikë Allah, dhe frikë e që të kujtë, dalon kësho. Mjëtu të një limonit dhe një qenit, hik njëri, a hik, në dunke se për të kash, se për të vendon. Ama mi ju tu të Allah i të afrojë, është interesant, që që kjo është friga mes frigës dënjës dhe frigës Allah, kër kesh frigë, Allah s'ma tajë. Allah thotë në jetin e gjatë, në jetin e burqit, fa që e para fundit në surut e lbekare, në fund thotë, vije e para fundit, u e teku Allah e vë ju e gjithu kumë Allah. Keni frigë Allah, në thotë, ka me të mësu Allah i diqka që ka s'ki lipë. E dhune që kitë kumë bërejtë dhe të hoqë, a më laj kupja, dhe më shirojë. Pa tre loje, unë këmë suë disa vite në toka të roba, ma qëki që këmë lecu kur tre loje të speqë. E ki ka pas frikë Allah, unë loje ishë mësu diqka që ka s'ka libra, a? Fa po qishë, fa loje i pavar të janë që qeqo. Ta i fukaroja dhe i banë qeqo të speqë. Dysh një dhamë, lipë, pasunivje dhe kësho. Jep, në islam dysh më va marë pasunivje dhe qatin, me va dhamë fukaroja. A luftari tha që kësho e banë të speqë. Ta është të tre lojë të smime. Unë që di ka vallat, pëse? Se ja kam su Allahu të qana, që nuk janë libra, ti s'moni shta me gjithë në libra, pëse? Pëse ka pas droj Allahu në sëmëra ta. Ju ka tutë Allahut, subhanahu e ta'ala. Edhe kjetër e këgjën ndëllit shumë interesant për gjamin dhe për minarën, ku njësa për, fa ka nërë dhe të vlasë një për malësitë, ta të kur minarë e s'kishin pas, s'kishin pas. Tha malësitë e kem pas është një dhomë dhobë si gjamin. Ta kur afrohën të minarë, ja, ku, ku. Ta
njemu një këti vlasi, dhe të njerë që kanë të më lajë, se pasë në reqë minore në mo. Këtë që thotë, jo, për buta. E kanë në reqë minore në vratë dhe e kanë qënë. E kanë qënë në. Shkojnë katun, ju kalëzojnë katunore, ve kejtë, qëti, ajo minore është. Gjitha e minore në modhe që shë e kanë reqë. Njëllë i për katunore, që së një të gjemanë, noj diri, ja? Shëme, që shka, që këtë akshinjë, në qëka kohë, dhe? Shqiptove bidhon mos që atje për i notë, që atje shko. A e ta pikatuni kur vend, tu i afru minorës, tu i afru të kapijgjiki, të dere minorës. To ke shë, kur e shë të nga që prast? Po kjo thot, ka na punori qëtë të nga. Je gjithë mas mirë, ja? E qëto gjona vinë, plavi e, nga ignoranca, nga padia. Kjo është vetëm një ndëllit që ka tërgumë Allah e kupja dhe kjo është për me marë mësim të reksoj. Allah e më shirovët, Allah i shala i strehon gjithë jetimat tonë që kanë metë prej luftës, pe mas luftës, muqahidat Allah i undimoft, jetimat i strehovët në kulmin e rahmetit vetë, Allah i shala në bashkonë në plamurin la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Allah që në tërala i shala që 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 shemi bashkë nuk në nëzirë sot prej gjamije, vetë se duke qenë të pasër prej gjunat. Edhe një sejme, thamë vlasni. Nëse i një prejkë, prej fjallëve që ka ju këmë thamë, se une i kam kjo gjumë, jo me që për shdo kujto, pa kotë. Nëse i një prejkë, ma bëjnë i halal, dhe vlasni. Ma bëjnë i halal, se dhe djetarë kënë thonë shumë interesantë, kërë e kam pytë një unim, pësa jo kodë rame vrimën që e këmë pas tregu një e tëmë, po dori për asë i vrimës do soqë, e po rritën me njerës e po hinë vrimën e vetë. Ka thonë, jo është gjumë, kur po e lëndonë e lëshën një lahë vlavit, qatë shumë janë thënë zemrën ati vlavit, e ti mos e ne hanat që nojnë ati vlavit, pa i lipë halalëk. Edhe jo, ma bani halalëk. Une, një jeti jenë, dëshira ime ka qenë vetëm me ju me indru të fjarë, se nuk jam maj një se ju. Une, mësej për ju, unë gjithmonë kur vinë, një ftoj ftyra të reja, kjo për mu së paguat me pa. Unë jam njërë, e nënë jam se kjo gurbeqi, jemi njëzit malzumë gurbeqi, të vlasmi. Unë kam nevoj për ti. Unë kam nevoj për ti në ullë me ti me ti një qaj, mi kojtë të dertet, gurbejtet, po edhe ti ki nevoj për mu, e masanin e tu ti bashkë kemi nevoj për dini në Allah. E ki dini Allahot, është kjo knatsia me smu edhe ti, është ujnjë për me ujnjë ki dini në Allahot, ki drunin mu rritë naltë, inshallah. Inshallah, Allah s'ma tala, neve në ullëzëm rrugën e drejtë. Lider tonë, Macedonin, Kosovë, Shqipëri, inshallah, i ullëzëm rrugën e Allahot s'ma tala, edhe inshallah Allah s.w.t. sa ma shpet nga tregon dhe lidem të mirë, inshallah ka zonë fjale e vabit vend, inshallah ndryshot e kushtetuk të e të njës me kushtetuk të në akiretit. Allah inshallah në i falë gjënot, ma bani Allah dhe haplavin e ma bani Allah, me këtë lavin me hoqën e juve, këshu sirri banë të ashta, një herë, ma subhanallah, një fmi mirë, me të në dëgjume, Allah s.w.t. inshallah jashton diturim, jashton besimin, edhe juve se e thejma në medes, si ka thonë asë jomeri, me lavdru njeri në parasive e këtë thimë në medes. Ndështë asë në qohet, tashë. Lazdi ma bëni Allah, vëllaj, unë shumë jam i knaqë për vinë këtu. Me zi kam pritë ma orë, edhe pëse lazdi përshka këte me kanë banu në pak që këshumë, ma vonë me bëmë tribunën, se edhe unë i zantë me punë të dënjohës, nuk jam edhe unë i mirë si ljubë, më smenoj një orë, e në unë jam inti pak, po me mbrek gjep. Qa që kemi punë të dhe me. E inshalla një lullë ti, një lullë aje, kur bashkomi bomi një tuf lullë, edhe inshalla Allah s'ma tala me odhëzonë rrugën e drejtë, Allah s'ma tala. Ma bani halal dhe njerë, wa akhiru ta'u ana, alhamdulillahi rabbil alamin.